A da që një përshëndetet veçan të pej drenice, pe ju dës me tradite e pa drogës me djem, ku përshëndesëm nga zemra a zërdoj breqet. Po ashtu e përshëndesëm edhe kantorën, kantorën të në të malë, në lopet, po ashtu dhe të gjithë shqiptarisë. Dajan mos sërtica, e sërtica, Ramush, Vidollën, bonë të tyne, po ashtu e përshëndesëm edhe Sabit Bilalin Brasit quhen ljetë e vit bashk me Afrin Boshin një tradit të përdiurit pandashëm dët zemra u knuft nga zemra po ashtu përshëndesëm Rahim për pelazën edhe përshëndesëm Rahim për izolohin apo Rahim për pelazën gjithashtu përshëndesëm edhe Gjizusin tun po ashtu përshëndesëm edhe Bastre Lopin Malin e Lopic Matmojnë e Lopic që përna bashkën përshëndet e shkën nëmën të Avdis edhe të Bardhynit të Agrunit pro për të shukë të unë që i kemë në Gjermani pro nga zemre përshëndesëm Ramit dhe të këcerin, Bekim dhe të këcerin pro edhe unë të të mënduhë në bashkë me idin pro të jam pëndër një aldu i kom aqë sa po mundësi hajde në skim hajde shumë Haydi!
Oh,
Tine, jene lajne, e të veqë atë të në në një fatë droga, ka shme jene. O, gjithë më gënovë që.